بسم الله الله اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم بسم الله الله يا Hussein يا Hussein يا Hussein shpëtim I Zotit qoftë Husseinin mi e vladët e ti, mi shokët e ti, mi ndjekës e ti dhe mi njët pasus të rrugës ti. O Zotin, dëshmorët e Kerbelas, shqiptarët e Kerbelas, sakrifisët e Kerbelas qofshin për herë të kujtuara, fryma e shenjtë e tyre qofshin për ne, udhëheqës dhe në ndryqofshin për të herë. Ja Rabbel Alemin, ti që më lëson çdo gjë. Në përsoj dhe të ushqim ti marrë jetë në gjithë pranishme, jetë gjatë, fatbarësi, lumturi. Allah, Allah. May endless mercy be upon the souls of the martyrs of Karbala. May God's curse be upon Yazid and upon his followers and cohorts. May God bless for the sake of the religion of Muhammad Mustafa, for the sake of the lament of Fatima to Zahra, for the sake of the Shah in Karbala, for the sake of the 72 who gave their heads. May this Ashura and Shqiptare bring light, love, and good health to all who eat it. Nuri Nabi, Kelemi Ali, Birimiz Hükkâr Hacı Taş Ben, Hazır Vekâ İmsâr Batın gerçekleri, bu diyelim.
Dama, zonja dhe zotrinj, të nderuarë më hypë ashikë dhe besimtarë të Teqes tonë të Amerikës, e themeluar nga i madhi Baba Recep. Shumë i nderuar babai tonë, Dervish Hussein, Efendi Shuaib, edhe gjithë fëmijët të tjerë të ftuar Francës. Sot është një ditë shumë e rëndësishme për bektashanët. Shumë veta edhe shtetet të tjera e festojnë, po neve e përkujtojmë këtë ditë. Edhe do Zoti që ta përkujtojmë brez pas brezi sa tjetë bota. Në këtë enë të Muharremit janë bërë sakrificat shumë të mëdha. Po të shkojmë në historinë, shumë njerëz edhe në gjitha fetë kanë bërë sakrifica, por sakrificën më të madhe e ultime që e ka bërë familja e profitit, paqja të qoftë me te për kur do erë, Imam Aliu, Imam Hasani, Imam Huseni edhe imamët të 12, paqja të jetë me ta për kur do erë, na infrashri e ka shkojtur Qerbelanë për nderin e Imam Huseni, që ka rënë dëshmor me 72 martinë të tij. Edhe unë do të them edhe një herë, mi se na ertë, Zoti t'u ke ndërmend, Zoti kabul. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Në emër të Zotit, mëshiruesit, mëshirbërësit, të nderuar vëllezër dhe motra besimtar të pranishëm, i nderuar kryetar, nderuar klerik, profesor Trix, donator, vëllezër dhe motra, të rinj dhe të reja, të dashur voglush që jeni këtu në sallë, mirë se keni ardhur në darkën solemne të Teqes Bektashiane, Teqen e Madhe të Baba Recepit. Siç është traditë e kësaj teqeje, neve lexojmë mëthirrjen, vargjet e dedikuara prej shenjtorit ton Baba Recep, ngjarjes së Kerbelas. O dritë e syve të muhtarit, o kujtimi hajdarit, mbreti zemrës njerëzore, vlefte botës shpirtërore, ja Imam Hussein. Të na muarrem përshkoj, zinë tënde na kujtoj, zëmrat na i lëndoj, ja Imam Hussein. Në këtë hënë të mërzitur, u shove o ylli ndritur, buzë thati pa ujtur, ja Imam Hussein. Mu në fushë të Kerbelas, re viktima e belas, o drite Ali Abbas, ja Imam Hussein. Në rruga e drejt su ktheve, me gjak tokën ti e leve, shëmbëll na dhe gjithë neve, ja Imam Hussein. Gjithë bota në mban, undes flakëm është doan, kur aty të bën kurban, ja Imam Hussein. Dhe mëngjesi prej ataku, ungriti kuq por si gjaku, gjithësi së zi flaku, ja Imam Hussein. Në të zeza umbuluan, toka qije të vajtuan, për ty qane huelmuan, ja Imam Hussein. Rete zeza to kumblodh, gjithë qelin e përshtodh, shine elmit poshte odh, ja Imam Hussein. Që të gjithu pikulluan, me lot vaj të mbuluan, vritën forte të kërkuan, ja Imam Hussein. Thanë ku është mbreti bukur, ëngjëllor me kraflutur, nëse shohim ku është futur, ja Imam Hussein. Kur të panë të rëzuar, trupin me shi gjeta shpuar, thirën o ylli bekuar, ja Imam Hussein. Qysh guzoj këmbi pa bes, qysh guzoj shmiri qofes, të zhduk bire Fatimes, ja Imam Hussein.
Bashkë me shokët të tjerë, festët toni vut nder, prandaj kujtoj për herë, ja Imam Hüsein. Neve kurrës ju harrojmë, terrorin e kujtojmë, Jezidin e mallkojmë, ja Imam Hüsein. Qofshi lartë e të bekuar, gjithë jetën të nderuar, dritë e madhe e pashuar, ja Imam Hüsein. O burimi ëmbëlsirës, o detima thisë mirës, na mërgo prej ligësirës, ja Imam Hüsein. Drita jote na ndritoft, nga ju kur mos na largoft, për erë na lulëzoft, ja Imam Hüsein. Afër nesh të na qëndroni, zemrat të na i pastroni, aman kur mos na harroni, ja Imam Hüsein. Vëllezër dhe motra, fillimi i muajit të ri i kalendarit islamik, ose siç njihet ndryshe kalendari hënor, është muaji i parë, muaji Muharrem. Për çdo vit na sjell në vëmendje ditën e Ashurës, e cila është dhe dita e 10 e këtij muaji. Prandaj edhe në gjuhën arabe thuhet Ashura, nga e cila vjen dhe dita e Ashurës. Me të vërtet, në këtë ngjarje ka ndodhur shumë ndodhi historike, tragjike, po dhe fitimpruse. Na kujton pejgamberët që triumfuan ndaj zullumçarëve të tyre, të kohës së tyre. Ndërsa për ne, besimtarët e rrugës bektashiane, kujtohet në ditën e Ashurës shejtllëku i Imam Hyseinit, imami jon i tretë, i cili u vra në formën më njerëzore, së bashku me familjen e tij, me familjen e ngushtë të profetit, në fushën e Kerbelas, nga mbreti i kohës, Jezidi i mallkuar. Imam Hyseini është nipi dhe drita e syve të pejgamberit tonë dashur, profetit Muhammed, paqja e mëshirës e Zotit qoftë mbi të. Është djali i dytë i Imamit Ali, pra është vllai i Imam Hasanit. Imam Hyseini është shembulli më i mirë për të gjithë neve, për të gjithë të rinjt dhe të rejat tona, për të qenë të guximshëm dhe për të dalë përballë çdo pengese, për të mbrojtur idealet tona, dinjitetin ton njerëzor, fetar, kombëtar dhe çdo ideal tonin që është i shenjtë. Prandaj, vëllezër dhe motra, ai është shembull për çdo që dashuron të drejtën dhe ngrihet për të vërtetën, duke i marrë përsipër edhe pasojat e saj. Kurse Jezidi, lanet past, bashkë me jezidat që vazhdojnë deri në ditët tona, Ashuria, vëllezër dhe motra, do të mbes deri në ditën e Kiametit, për të na thirrë ndërgjegjat tona se me kë jemi, me kë pozicionohemi. Me Imam Hyseinin, paqja e mëshirës së Zotit qoftë mbi të, apo me Jezidin, lanet past. Më thirrja që neve por sa kënduam, e citon shumë bukur të gjitha të ngjarje që neve sot jemi mbledhur këtu për ta përkujtuar. Ashuria për besimtarët vjen mbas 10 ditëve dhe është hidhrim. Por në të vërtetë është gëzim, sepse atë ditë shpëtoi Imam Zenel Abedini, nga i cili mbas do të vazhdonte familja e Profetit sallallahu. Prandaj dhe neve sot mblidhemi mbas 10 ditë të jezive, përjetuam të njëjtën gjë që imami jon kaloi në Kerbela, dhe sot jemi mbledhur me Ashure për të festuar imamin ton të ri, Imam Zenel Abedinin, i cili pruri deri tek biri jon, gjakun e Profetit Muhammed. Do t'ju falenderoj të gjithëve ju që jeni këtu për praninë tuaj. Zoti ja shpërblef me të mira. Mos ngurroni të vizitoni Teqen në çdo ditë, sepse Teqeja është shtëpia juaj, shtëpia e madhe, është shtëpia ku të gjithë neve kemi nevojë për mbështetjen shpirtërore dhe për mësimet që kanë ardhur me profetin ton në Kuranin e shenjtë. Të gjithë ata prindër që ndodhen sot këtu me fëmijët, faleminderit që i sillni dhe të jetë një shembull i mirë për të gjithë prindërit e tjerë
të mundohen që bijtë dhe bijat e tyre ta vazhdojnë traditën e festë tonë, kulturës tonë, dhe të jemi këtu së bashku, ashtu siç Imam Huseni i doli për Zot traditës së tij, traditës profetit, atë çfarë gjyshi i tij pa të mësuar, dhe bijt dhe bijat tuaj i dalin për Zot, idealeve tona të bukura, idealet tuaja, për të cilët neve punojmë çdo ditë. Zoti ja shpërblet në të mirë. Dervish Huseni do të thotë diçka në anglisht për ato pak a shumë çfarë fakiru mundua. Bismillah Allah. Salatullah, salamullah ala al-Hussein, lanatullah ala al-qatil al-Hussein. May God's peace and blessings be upon Hussein and the family of Hussein, and may God's blessings be removed far away from those who slew our martyred Imam Hussein and his sons at the field of Karbala. Just briefly to speak about what is the significance of this day in a nutshell, and what is the significance of this sweet that will be brought soon, what we call Ashura. This day, as our Baba explained, is the day when our Imam Hussein, who was the grandson of our Prophet ﷺ, was martyred on the field of Karbala. But he wasn't martyred by unbelievers, by the Romans or the Greeks or the Christians or the Jews or the pagans. He was martyred by people who claimed to be of his ummah, of the ummati Muhammad, the nation of Muhammad. They slew him. So we commemorate this day, especially as Bektashis, because one of our principles is to hold fast to the cloak of the Ahli Bayt, the Prophet's family. And one of the blessed traditions that have been carried on throughout the centuries from that day, which was a very long time ago, is to give Ashura to those people who come to the Teqeja. In Albania, throughout the Balkans, it is the custom on the day of Ashura and during the Matim of the 10 days to give something to the people that come. It's a time of mourning, a time of lament. This is why our Baba was reading this Mercia, which we call this lament that Baba Rajab wrote. And if any of you are interested, our dear Francis Baji translated that into English. It's the whole thing is a funeral lament for Imam Hussein. Not something that's happy, not something that's praising him, but something very sad. And as I believe our Baba mentioned, after Imam Hussein and the 72 martyrs were slain, that those who were sympathetic to our Imam and his family, they came to visit what was left of his family, his wives and his daughters, and our fourth Imam, Imam Zain al-Abidin. And because the Ahli Bayt, being the Prophet's family, was the epitome of graciousness, and they knew how to treat their hosts, they knew that they had to serve these visitors. So despite all of their suffering, seeing the flower of their manhood slain before them, they grabbed whatever was in the tent. And they said, we have to serve these people who have come to console us. 1,400 and some years later, our Babas had in that kitchen been stirring and cooking this kazan. And this is why we do that. We are going to serve that to you to remember that date a long time ago when that darkness descended upon the nation of Muhammad alayhi salatu wasalam. I will end here. May God bless you. May God accept all of those who provided this food for us. May God accept all of those people who stirred that Ashura. May God accept those who donated for that Ashura. May God accept the ones who eat it. May God bless all of your homes and keep suffering and calamity away from your doors for the sake of our beloved Imam Hussein. Eyvallah, hu dost.
Nderuar pranishëm, lejoni që në emrin tim personal dhe në emër të Qendrës Islame Shqiptare këtu në Detroit, ju përshëndes dhe uroj këtë rast duke lutur Madhin Zot që bashkimet tona të jenë gjithmonë të lumtura, të mira dhe kërkojmë bekimin e të Madhit Zot kur takohemi në takime si kur është ky. Kerbelaja apo ndodhia në Kerbela është ndodhi një fatkeqësi në historinë e shtetit islam, ku e drejta dhe pa drejta ndeshen, ku ata që ishin të pa drejt nuk nguruan të çojnë dorën mbi familjen e profetit alayhis salatu wassalam. Unë njoh komunitetin ton, familjen time, njerëz që kanë emrin Husein me numër të madh, po nuk di asnjë që s'kam takuar asnjë musliman që ka emrin Yazid. Kështu që bota islame nuk e do Yazidin, kurse e don Huseinin. Huseini ishte Hasan dhe Huseini ishte nipat e profetit e islam, të bijtë e Imam Aliu dhe Fatimes. Profeti alayhis salam i donte aq shumë dhe i merrte në xhami, ata ishin rritë në xhami, se shtëpia e profetit alayhis salam ishte ngjit për xhamie. Tash me zgjerimin e xhamisë, ajo shtëpi është mbetë brenda xhamisë. Ata që kanë vizituar Mekën, Medinën, i din ato vende, nuk kam jetuar, kam pas fatin të jetoj 6 vite andaj dhe i kam jetuar ato vende. Profeti alayhis salam i merrte nipat e tij në xhami dhe me një rast duke u fal në xhami, imam apo profeti alayhis salam ishte imami që i printe xhamatit dhe me një rast rrinë në sejdë shumë gjatë. Sa që të pranishmit mendojnë thë mos ka ndru jetë profetit, që përndodhi në i tepër gjatë. Mandej u ngrit dhe vazhdoj namazi. Dhe pyetën më vonë pse ne i tha gjatë. Thot ishte njëri nga nipat e mi kishte hik në shpinë dhe nuk doja mi aprish qetësinë. Dhe nejta derisa u largu që të ngriten nga sejdja, mos i aprish qetësinë nipit tim. Pra ishte ata që profeti alayhis salam i donte shumë, muslimanët i dojnë shumë. Dhe në çdo namaz kur falemi, namazi nuk është i plot nëse nuk themi kur jemi ulur, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Udhimi i cili është o Zot përshëndete dhe bekoje Muhammedin dhe familjen e Muhammedit. Ashtu si e ke përshëndet dhe beku Ibrahimin, pra profetin e Ibrahim dhe familjen e Ibrahimit, vërtet je i famshëm dhe i lavdishëm. Pra është pjesë e namazit të muslimanëve për përshëndet me ulut për profetin dhe familjen e profetit. Kushdo që mundot me paraqit ndryshe se muslimanët e dojnë apo nuk e dojnë dikën, nuk ka musliman që nuk e dojnë profetin, nipat e tij dhe familjen e tij. Qofshin bekum gjithë. Amin. Babalar, Imam, honored guests, friends, we gather today for the holiday of Ashura to commemorate the martyrdom of Imam Hussein, who was the son of Imam Ali and Fatima and grandson of the Prophet Muhammad alayhi salam. Imam Hussein was killed at Karbala in 680 after 10 days of being surrounded by the enemy forces of Yazid. The name of the holiday comes from the Arabic Ashura, meaning 10, referring to the days before Imam Hussein was killed. There is much we could reflect on regarding the holiday, for holidays hold the symbols and stories that are central to people's faiths. Why is the commemoration of the holiday of Ashura so central to our Teqeja? Briefly, the very first ceremony that Baba Recep, then Dervish Recep, ever performed in Michigan was an Ashura ceremony in a private home in 1953. People came to the private home to meet the newly arrived dervish. They were so impressed with this fine Bektashi dervish here in Detroit that they decided, why don't we make a Teqeja so we can keep him here? Then the next year, when against many
odds they had worked together and made it Teqeja. They held the first ceremony of the new Teqeja, an Ashura ceremony. More carefully, let's think back to the first Ashura ceremony of Dervish Recep in Detroit in 1953. Dervish Recep had come from Europe in 1952 to New York City, where his sister Zoya Zeynep lived. He wanted to found a Teqeja there in New York, but people there were too full of the new ideologies. Finally, an Albanian communist there told him, "Go to the Albanian community in Detroit. They are more conservative there." So Baba went to friends in Toronto, then to Detroit. There was no Teqeja there, so he stayed in private homes. The first home he stayed in was that of Abbas and Fikret Murtaza, Naka's parents. Abbas Murtaza said to the dervish, "I want to hold an Ashura ceremony in the name of my mother-in-law who passed away in Albania. Can you do this?" Baba said, "Of course." But he knew he would have to write the prayers himself. He knew the prayers in Turkish from Teqejas in Albania and Egypt, but people here would want them in Albanian. So Dervish Recep wrote the Lutje Ashures, blessing the Ashura food, and he wrote the Mersiya, the lament for Imam Hussein, in beautiful flowing Albanian. The day of the ceremony, Abbas and Fikret had brought 3 lambs, and they made a large kettle of Ashura. People filled the house in southwest Detroit, Bektashi and others too. The new dervish stood up and he blessed the Ashura food with the Lutje Ashura's prayer. Now I want you to try to think how this must have sounded to people on that day. Many of the Albanians there had not been back in Albania for 10 or 20 years. They had been working hard in Detroit in restaurants or factories, worrying about relatives back in Albania during the war, but far from home. Suddenly there's a Bektashi dervish in Taj Hurka Kemer, and he's reading the most beautiful prayer in Albanian, there in America in front of them. Seeing Baba, talking to him, and then hearing him read this wonderful prayer, a prayer he had written for the occasion, it must have reminded them of what they had left behind in the most powerful way. To try to understand this feeling, people from overseas, from Albania, Macedonia, Kosovo, know this better than I do. But for people born here in America, I think it is like being away from home at Thanksgiving. You miss your family, you miss the sharing around the table. You even miss the turkey Thanksgiving food. Only imagine you miss not one Thanksgiving at home, but 20 years of Thanksgivings. Then suddenly it is in front of you where you least expect it. So the people who heard Dervish Recep pray by the Kazan with the Ashura in it, in the home of Abbas and Fikret in Detroit that day in 1953, they must have remembered earlier Ashuras in Albania and missed the relatives who had died or were back in Albania. The prayer also reminds us of another family, that of Ahlul Bayt, the Prophet Muhammad, Imam Ali, Fatimah, Hassan, and Hussein. And the mourning for Imam Hussein merges with the mourning for relatives that we have lost. And they may have remembered eating the food of Ashura in Teqejas in their homes. In the prayer, Baba called it Kete ushkim portik more. In English, I would say this, nourish of remembrance. From these powerful feelings and remembrances, at the first Ashura ceremony that Dervish Recep performed in a private home, people decided to come together to make a Bektashi Teqeja here in Michigan. May we be worthy of their work and their dedication, and of the love and dedication of our Baba Recep. When we share in the eating of the Ashura today, may we be nourished by these remembrances. Eyvallah. Allah. Në gjithve, Baba fillimisht dhe të falenderoj dhe ndihem shumë e lumtur që janë këtu sot ndihmësh. Edhe shpresoj që shumë të rinj dhe të reja të këtij komuniteti të bëhen ndoshta një ditë pjesë jo vetëm e sponsorizimeve, por që të vinë të frekuentojnë të qenë çdo ditë, sepse këto vjen vërtet një qetësi shpirtërore. Dhe paktën unë kam filluar kohët e fundit që të vij, nuk është se e dija më përpara këtë vend. Jam akoma ende në Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe vërtet besoj që po vijam shumë emocionuar edhe pse jam mësuar që të performoj përpara shumë njerëzve live, por
Dua të them në emrin tim, në emër të Vejtli, ose dhe Klevis Lëngës që është sponsoriteti që më ndalë sot të më pati më si që të vite. Gëzuar këtë ditë të sakrificës, ju uroj vetëm lumturi, shëndet në familjet tuaja dhe ju uroj vetëm të mira. Faleminderit. Vëllezër dhe motra besimtar, përpara se të fillojmë me shpërndarjen e Ashurës, unë dua të falenderoj pranimin tuaj dhe njërë sponsorat e darkës, cilët janë Zoti Vahid Lilo, Gerona Yska dhe Davis Lëngën. Vëllezër dhe motra, për të gjithë ata që nuk e din, është traditë e qes Baba Rexhepit që disa familje bëhen së bashku për të sponsorizuar një darkë. Dhe me kontributet që juve jepni, ky institucion vazhdon që të krej detyrën e të vetë para tanë e fillon. Prandaj, ne që jemi këtu të gjithë do të bëja gjithje të thirrje për çdo që ka mundësi dhe dëshironi të bëni pjesë për sponsorizimin e darkave për vitin 2024. Ju lutem, mund të kontaktoni pjesëtar të bordit, aktarin, sekretarin jam këtu të pranishëm, me mua personalisht, por cili do për të rinjve, të rejave, që ka një ide se do të vetë pjesë e bordit, ju lutem mos mbroni të na kontaktoni. Zoti i Madh, ti që bekon çdo gjë, bekoj edhe këtë mbrëmje, jepi gjithë pranishëve të gjatë, fatësi e lumturi. Ja Rabbil Alamin, bekon neve që jemi këtu. Beko për ata që do të vinë dhe mëshiro për ata që shkuan. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, al-Fatiha. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, mustaqim. Siratal ladhina an'amta alaihim. Qoftë për jetë e kultuar Ashurja, Zoti ju shpërblet me të mira, faleminderit.